Profesor, për kokë time. Ma merr një të sinqertë të më. Brikena është më e pasën dashuri. Që kam të bëjë? Ai lozur, lozur. Ai do me bo lojën, jo Brikena. Brikena ka thonë, gjërat e mia janë 1, 2, 3, a ke byth me i bo? Mirë, s'ke, ec për jashta. Tashi e, tashi e deklaroj vetë që me mu s'ka lind asnjëri mu ta me mu. Edhe me atë që u mendoj. Sa po e tha? Si t'ja lejmë sonte për me nominimin, si e mendon ti? Ma thuj çik. Pse i ke me kaq logjikë këto fjalit, nga fjalia e parë te fjalia e dytë? Po ku dëgjon s'marr vesh. Kështu marr vesh unë. Po, Ore merr kështu apo kam s'merr? ore kështu kam jetu unë valla. Ore merr apo s'merr? Vesh. Nuk marr vesh. Nuk merr. Po, bre. Nuk merr. Që ça të Kisha flas me marr ty unë kur vesh s'merr unë. vesh. Kisha marr vesh unë, nuk isha sot nominimet. Nuk ish nuk ishe llaqi. Pa e pra mo. Drejt. Speci, Damotja, Vezja. Vezja. Vezja pra. Mos u merr me Brikenën se po rrezitet. E tha jo. Jam një banor më. Po ja, ja. Tha mos mu mos S'jam. luni tha. S'jam. Mu mos luni tha se po A na vune, rrezitet. a na vune një banor. Ore, a tha e po rrezitet o. A je tu rrezitet Briken? Tash jo. Tash jo? Tash jo. Mirë. Në rregull Briken. A ke emocione për shembull që je me mua aty? Si e mendon? Ama fol. Jam unë me ty apo je ti me mua? Atëre, a ke emocione që je ti me mua aty? Jam unë me ty apo ti me mua? Je ti me mua? Po je ti me mua apo? Jo. Ti me mua. As unë. S'ke po emocione? Po ti? Po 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 ai ku më zim që po marrin këmbët atë. Rrezik kur dalë dy do mbi të fikët. Çfarë thore? Po. Arë lyve. Ti them vllajt, vllajt më të ketë një ambulancë aty ke dera, edhe me ca kështu gjilpona, jo për trupin, jo gjilpona trupin, gjilpona zemra kështu gjonash. Dhe Të jetë gati aty se vallai do ketë probleme pastaj kjo shtëpi. Do t'i ngel në dorë. Ja ku të erdhi këtu, shive. Kush e? Mateo. Mateo, po të ishte për këtu, ai erdhi, ai vdes, ai vdes për Alessio, maro. Ai do mori, do mori ca mësime të tjera nga Alessio. Nuk do ç'pun ka me mu, s'ka lidhje me mu fare. Alessio është me, Alessio është me eksperiencë? Pa e pra. Ka moshë?